Në ditën e 2 të samitit të Ballkanit të Abur i cili po mbahet në Beograd, kryeministrat e vendeve pjesëmarrëse firmosin një sër marrëveshjesh të cilat lidhen me sigurinë e ushqimeve bazike në kohë krize, dhënien e ndihmës energjetike mes shteteve ballkanike perëndimore, rritjen e investimeve të huaja si dhe një sër memorandumesh të tjera të cilat në dukje janë të pakta në numër. Nga ky samit kryeministri Edi Rama ftoi që edhe vende të tjera të pranishme si Ungaria dhe Turqia të bashkohen nismës së Ballkanit të Hapur. Ashtu si kundër e kemi bërë publike në samitin e shkuar, ne ftuam edhe ministrat e jashtëm të Greqisë dhe të Italisë, që për arsye objektive dhe pamundësie me ndjesën elegante nuk mund të ishin këtu, por që do të jenë përsëri të ftuar dhe shpresoj të jemi të gjithë bashku të pranishëm në samitin e ardhshëm në Tiranë. Për ne është shumë e rëndësishme që kësaj nisme jo vetëm të bashkohen të gjitha vendet e rajonit tonë, por të bashkëngjiten edhe vende kaq të rëndësishme sa Turqia, Greqia apo Italia, si dhe Hungaria në anën tjetër. Tani më ne jemi gjithmonë e më të përfshirë për të nxjerr maksimumin nga kjo nism, ku i ftojmë të gjithë. Rëndësinë e Ballkanit të Hapur, kryeministri Edi Rama e përcolli nëpërmjet shembullit të marrëveshjes së arritur mes Kosovës dhe Serbisë për lëvizjen e lirë të qytetarëve vetëm me karta identiteti. Dje ne mund të mos ishim fare. Dje mund të ishte një tjetër ditë ku mediat tona dhe mediat e Evropës dhe mbase të botës të ishin të mbushura me lajme shqetësuese për atë që ndodh në kufirin mes Serbisë dhe Kosovës. Dhe dita e djeshme tregoi qartë se cila është rruga dhe cila është zgjedhja e Ballkanit të Hapur. Dhe sot duhet ta them këtu me shumë krenari dhe me kënaqësi që edhe zgjidhja e lëvizjes me karta identiteti është një zgjidhje e Ballkanit të Hapur. Dhe dje ja kam thënë një gazetare serbe që nuk do të kishe qenë nevoja të shpenzoje gjitha jo energji dhe të humbje gjitha jo kohë nëse edhe Kosova edhe vëndet e tjera do t'ishin Ballkanit të Hapur. Dhe për këtë dua realisht edhe publikisht t'i shpreh respektin tim presidentit Serbis që duke e materializuar këtë zgjidhje ka dhënë edhe një sinjal shumë të qartë për gjithë që zgjedhja e parë është paqja. Zgjedhja e parë është zgjidhja për njerëzit. Konkretizimet të mëtejshme të këtij organizimi të shteteve të Ballkanit perëndimor pritet të bëhen në samitin e ardhshëm i cili do të mbahet në Tiranë.